Por duke parë alarmin e institucioneve, njëkohësisht edhe situatën e rëndë të raportuar përmes shifrave zyrtare në Kosovë, ekipi A2CNN ka mbërritur atje me kolegun ton Arment Pire, i cili na thot pak më shumë mbi seriozitetin e situatës, duke parë gjithçka nga afër dhe përtej shifrave. Arment, mirë se vjen në këtë komunikim. Besoj se je i pozicionuar në Prishtinë, diku në një prej qendrave spitalore universitare të Kosovës. Si është situata në teren? Pasi kemi marrë një konsultim dhe një informacion përgjithshëm nga përfaqësues të Ministrisë së Shëndetësisë, jemi pozicionuar pikërisht në qendrën spitalore universitare këtu në Kosovë, nga aty ku po bëhet jo thjesht monitorimi i pandemisë, por edhe trajtimi i pacientëve të cilët të mbërrin pranë kësaj qendre spitalore për të marrë shërbim sa i përket të shtrimit të tyre, por edhe më tepër. Për të pasur një informacion më zgjeruar, ne do të kemi një intervistë drejtorin e kësaj qendre, zotin Valbon Krasniqi, i cili na bashkohet në këtë intervistë. Zotë Krasniqi, faleminderit. Duke pasur fatin që jeni dhe në profesion infektolog dhe njifni me detaje shpërndarjen e çdo virusi dhe varianteve të ndryshme të cilët po qarkullojnë aktualisht, si e shikoni ju në kontekstin profesional shpërndarjen e pandemisë pra virusit në Kosovë? Pra çfarë po ndodh? Ka një përhapje të lartë? Ishte e parashikuar kjo situatë që do të ndodhte e tillë? Fillimisht faleminderit për mundësinë, përshëndetje për ju dhe gjithë teleshikuesit e televizionit tuaj. Po siç jemi të informuar tashmë të gjithë, në Kosovë jemi duke përjetuar një val, do ta quaj atë rënd epidemiologjike të pandemisë COVID-19, me numër të madh të rasteve të reja të konfirmuara pozitiv, që po përcillet me numër të madh të spitalizuarve dhe fatkeqësisht edhe me shifra të larta të vdekjeve. Aktualisht në nivel të shërbimit spitalor klinik universitar, që përfshin 7 spitalet e përgjithshme në qytetet e ndryshme të Kosovës dhe klinikat e qendrës klinik universitare këtu, sot janë duke marrë trajtime spitalore 1.112 pacient. Nga ta, 78 janë në gjendje të rëndë, kritike, duke u trajtuar në përrepartet e reanimatorës e të kujdesit intensiv. Sa i përket situatës e përgjithshme, mendojmë që varianti që po qarkullon gjithandej Evropës dhe sigurisht edhe te ne, pra varianti Delta, si duket ka fituar shumë për sa i përket mundësisë dhe lehtësisë me të cilën po përhapet, dhe kjo val po karakterizohet me numër të madh të rasteve të infektuara brenda një periudhe të shkurtër kohore. Dhe përveç që po kemi numër të madh të infektuarve për një periudhë të shkurtër kohore, për shembull, na ka ndodhur që kemi hapë një klinikë të re me 104 dhe është mbush për 3-4 ditë, që nuk i kemi pas, nuk i kemi vrejtur në valet e kaluara. Në të njëjtën kohë, kjo val po përcillet edhe me prekje të grup moshave të reja, madje duke mos kursyer as fëmijët e vegjël, dhe përveç tyre pashtu kemi vrejtur një numër më të madh të grave 7 zëna që kanë kërkuar trajtim spitalor gjatë kësaj vale, që fatkeqësisht kemi pasur edhe humbje të jetrave të tyre. Përse pëndot kjo, zoti Krasniqi, tek fëmijët dhe tek gratë 7 zëna, është imuniteti i tyre i dobët apo ekspozimi i lartë, pra pakujdesia e tyre për të qenë më të ruajtur ndaj virusit po bën që të infektohen? Pra ka dhëna apo duhet pritur studimet? Po nuk ka ndonjë studim të mirëfill që do të vërtetonte saktësisht pse po ndodh kjo. Mirë, po mundësia është për faktin që kemi përhapje të virusit në shkallë të madhe në nivel vendi. Dhe kur e keni virusin të përhapur gjithandej, atëherë ekspozimi është shumë i madh dhe shumë i lehtë për të infektuar. Duke marrë parasysh edhe karakteristika demografike të Kosovës, pra me numër të madh të popullatës së re, po ashtu edhe me një shkallë të lartë të fertilitetit, pra të grave 7 zëna, atëherë mund të pritet që të kemi numër të tillë të rasteve të reja të infektuara. Por si duket, edhe ndryshimet që kanë ndodhur në virus vet, pra ndryshimet mutative ose mutacione, ndryshimet gjenetike, mund të kenë ndikuar që virusi të ketë aftësi të përhapet, gjithsesi të prekë edhe këto kategori të popullatës. Përveç qendrës universitare këtu në Prishtinë, jeni vëzhguese, monitoruese dhe i situatave në spitalet rajonale, ashtu siç theksuat dhe pak më herët. Çfarë po ndodh aty me qytetarët? Janë qytetarë të cilët janë në raste më të lehta të virusit dhe apo trajtohen ende shtetas shqiptar në spitalet e Prizrenit apo në afër tyre? Në fakt, ne për shkak të kapaciteteve të limituara në shtretër, jemi detyruar të riorganizojmë në tërsi sistemin tonë shëndetësor, në veçanti nivelin sekondar, si që janë spitale, dhe nivelin tersiar, klinikat e qendrës klinike universitare këtu. Dhe në të gjitha spitalet, ne kemi organizuar shërbime spitalore për pacientet e prekur nga COVID, dhe në ato spitalet trajtohen pacientet që vinë nga ato regione përkatëse.
sa i përket pacientëve nga Shqipëria, ne që nga fillimi pandemis kemi trajtuar në spitalet tona pacient qytetar nga Republika Shqipëris, kryesisht në spitalin e Prizrenit dhe në spitalin e Gjakovës. Sot për shembull kemi 8 pacient në këto 2 spitale, njëri nga ta po merë shërbime në spitalin e Prizrenit dhe 7 qytetarë të tjerë nga Shqipëria në spitalin e Gjakovës. Si është i përgatitur sistemi shëndetësor për vjeshtën ndimrin, por edhe për çdo val e cila mund tjetë edhe me një agresivitet më të lartë? Se përket stafeve mjekësore, keni bërë shtime apo me punësime të përkohshme të infermierve dhe stafeve ndihmëse, si dhe sa i përket të bomblave oksigjenimi dhe të gjithë aparaturave të cilat shërbejnë për të pasur trajtim për të sëmurët, e kryesisht për ata të cilët kërkojnë edhe intubimin? Jo, në fakti përmendit të gjitha fushat e organizimit që i kemi bërë për të përballuar këtë pandemi. Me gjitha që presojmë fillimisht që nuk do të kemi val të tjera të egra. Si sistem shëndetësor, organizimin për menaxhimin e rasteve klinike, pra për pacientët që kanë pas nevojë për trajtim spitalor, e kemi bazuar në 3 shtylla. Shtylla parë ka qenë reorganizimi i klinikave dhe spitaleve për të siguruar shtretër shtesë. Çka nuk kupton kjo? Identifikimin e të gjitha hapësirave dhe ambienteve spitalore ku kemi mundësi për të zgjeruar shtretër për të ardhur pacientët e prekur nga COVID-i. Dhe këtë ja kemi arritur të bëjmë mjaft sukses, duke arritur madje të trajtojmë edhe deri në rreth 1300 pacient në nivel të vendit në një kohë shumë të shkurtër kohore. Ndërkohë që në valet e kaluara numrin më të madh të pacientëve kemi pas deri në 1010 në javën e fundit të nëntorit të kaluar. Pra, kemi reorganizuar në tërësi ambiente spitalore, në qenë klinikë universitare kemi themeluar ose kemi reorganizuar 5 klinika të cilat në tërësi plotësisht janë me pacientët COVID, pashtu kemi njësinë e kujdesit intenziv, kemi pastaj reportin pediatrik në klinikën e pediatrisë, reportin ginekologjik në klinikën obstetrike ginekologjike dhe në 7 spitalet e përgjithshme, fillimisht kemi filluar me reportet e pulmologjisë, të infektologjisë, reportet internistike dhe varësisht nga kërkesat për spitalizim jemi zgjeruar edhe me shtretër tjerë. Shtylla dytë në të cilin kemi punuar ka qenë reorganizimi i tërësishëm i stafit shëndetësor. Çka nuk kupton kjo? Për shkak të numrit të limituar të specialiteteve të caktuara, siç janë infektologët, pulmologët dhe anesteziologët, që cilët kanë qenë 3 profesionet më të kyçra drejt për drejt në trajtimin e pacientëve me COVID, kemi marrë përforcime dhe nga klinikat e tjera, edhe me mjek, edhe me staf infermieror. Pra kemi marrë infermier nga klinikat e tjera dhe mjek për të shërbyer në klinikat apo njësit COVID. Fillimisht, ata janë trajnuar, sidomos infermieret, edhe përsa i përket mbrojtjes së tyre, pra në përdorimin e pajisjeve mbrojtje personale, po edhe përsa i përket kujdesit të pacientëve, pasi janë pacient me një specificitet, me disa specifika më të veçanta. Në të njëjtën kohë kemi organizuar edhe konsultime dhe ekipe multidisciplinare, ku infektologët, pulmologët, për shembull, konsultohen dhe i bëjnë vizitat edhe në njësitë e tjera ku nuk ka infektolog, dhe në të njëjtën kohë kemi kyçur shumë edhe kardiologët dhe fusha tjera internistike, pasi këta pacient nuk është e thënë që kanë vetëm COVID-in, por kanë edhe smundjet e tjera shoqëruese. Dhe shtylla e tretë, ku kemi punuar mjaft shumë, kanë qenë përmirësimi infrastrukturës, sidomos investime strategjike që kemi bërë në furnizimin me oksigjen dhe furnizimin e rregullt me bona dhe material tjetër shpenzues mjekësor. Këtyre ditëve ja kemi arritur të furnizojmë mjaft mirë, të stabilizojmë mjaft mirë furnizimin me bona dhe material shpenzues, ndërkohë që investimet që i kemi bërë në vendosjen, instalimin e rezervuarëve të oksigjenit të gjitha spitalet e përgjithshme dhe këtu në QQK na ka mundësuar neve që këtë val ta kalojmë me një lehtësi shumë të madhe se valet e kaluar. Vetëm t'ju përmendi faktin që kur e ka marrë mandatin si drejtor, vetëm në QQK kemi pasur më pak se 130 ose 150 shtretër të kyqur në rritin oksigenit qëndror për pacientin COVID. Sot, vetëm në QQK, këtu në Prishtin, kemi mbi 450 shtretër që furnizojmë me sistemin qëndror për mes oksigenit të lëngshëm. Dhe në 7 spitalet të tjera, në fakt në 6 spitale, kemi vendosur rezervuarët oksigenit e cila na bën shumë më të lehtë dhe më të shpejt furnizimin me oksigen. Edhe të stafi, përveç të organizimit që i kemi bërë, ju ishte dëshmitari patë edhe disan nga stafi ri që ka ardhë, kemi bërë kërkesë të Ministri Shëndetësisë, i cili në ka përkrahur për mes angazhimit të 750 punëtorve të ri, që cilët nga kjo javë veç kanë filluar dhe të angazhohen në spitale dhe në qenë klinikë universitare. Ndërkohë, pandemia në ka të reguar se jo që shka mbyllet pas si kalojmë virusin, por post-Covid, pra situata post-Covid e ka një rëndësi mjaft veçantë sa i përket shëndetit të vazhdueshëm të qytetarëve.
keni ngritur klinika apo stafe dedikuara për pacientët post-Covid, dhe cilat janë shqetësimet në cilat ata ndjejnë dhe kanë nevojë të marrin trajtim? Është një dukuri që kemi vrejt prej kohësh, pra kemi pas se në klinika tona ka kërkesa për konsultime dhe vizita të pacientëve që e kanë kaluar Covidin, po që mund të kenë ndërlikime ose temi kështu një Covid më afat gjatë. Fillimisht këtë e kemi kryer në klinikën e smundjeve të moshkrive, mirë po për shkak të rritjes së kërkesave për pacientët e prekur nga Covidi, kemi zhvendosur përkohësisht në një klinik tjetër këtu në QQK dhe shërbimet e tjera të patologjive të tjera që mund të ndëlidhen me Covidin, pacientët i marrin në klinikat përkohëse dhe në reportet përkohëse. Për shembull, se kanë probleme kardiologjike, ata që kanë kaluar të mund ta marrin në klinikën e kardiologjisë ose edhe raste të ndryshme që kanë nevojë për intervenime kirurgjike e kështu me radhë. Do të krasisht që faleminderit dhe punë mbarë. Faleminderit juve, punë mbarë gjithashtu. Pra, gatishmëria dhe stafet mjekësore, cilat po luftojnë ditë pas dite për të pasur një trajtim sa më të mirë për të infektuarit me COVID-19, duket se është edhe një nga armët kryesore për të luftuar pandemin paralelisht me vaksinimin i cili po vijon edhe në Kosovë. Armand, ne të falenderojmë që u ndodhe aty dhe urojmë për një përmirësim sa më të shpejtë të situatës.